Presidenti i Ukrainës Petro Poroshenko ka thënë se do të propozojë sot një projekt ligj në parlament për ndryshime kushtetuese, të cilat do të zgjironin disa kompetenca rajonale. Ky hap është pjesë e planit të tij për paqe për të dhënë fund krizës në lindje të Ukrainës. Poroshenko po ashtu do të mbajë një konferencë telefonike me presidentin e Rusisë Vladimir Putin, kancelaren gjermane Angela Merkel dhe presidentin e Francës François Hollande. Në eksplozivin e vendosur në një qendër tregtare në Nigeri kanë humbur jetën 21 persona. Eksplozivi ka ndodhur një orë para se të mbahet ndeshja mes Argentinës dhe Nigerisë në botërorin e Brazilit. Dëshmitarët e rastit tregojnë se si personi që ka vendosur bombën pasi ka vendosur atë në një distrikt të Abujës, shpar disa kilometra larg duke shëtitur ilir. Dyshohet se autori i këtij akti është pjesë e grupit Boko Haram. Disa avion ushtarak sirian bombarduan zonën kufitare të provincës Anbar në Irak, duke shkaktuar vdekjen e 57 civilëve dhe plagosjen e më shumë se 120 të tjerëve. Këto qytete janë në mesin e zonës që është nën kontrollin e ISIS. Dëshmitarët thonë për CNN se avionët që kryen sulmet ishin të mbuluar me flamuj sirian, në qëllim të tyre ishte bombardimi i stacioneve të karburanteve si dhe tregjeve. Por nga ana tjetër, mediat shtetërore siriane i kanë cilësuar këto akuza si krejtësisht të pabaza. Pritet një reagim nga Damasku në lidhje me këtë çështje.